kërkues të nderuar, mirëmbrëma. Ideologjitë politike, si e djatha dhe e majta, sa do që në gjenezin e tyre të formësimit që ndërzohet ngjarja e revolucionit francez dhe dalja e tyre në sipërfaqe buron nga kjo ngjarje politike, megjithatë çështja të djathtës dhe të majtës ka të bëjë me pushtetin apo mbi pushtetin e ndarjes së pronës dhe pasurisë. Për më tepër se parti politike, këto dy lëvizje janë interpretuar si ideologji të ndërlidhura kryesisht edhe me qasjen ndaj religionit. Për shembull, të djathtët shpesh herë doktrinat e tyre apo legitimitetin e tyre politik e bazojnë në doktrinat e ndryshme fetare të krishterimit, mbase, kurse të majtët përpiqen që të shkërmoqin këtë legitimitet duke u thirrur në zhvendosjen e këtij legitimitetit nga Zoti tek populli. E djatha shpesh herë asociohet me fashizmin, kapitalizmin, monarkin, konstitucionalizmin, religionin, tradicionalizmin, ndërsa të majtët shpesh asociohen me anarkizmin, komunizmin, antikapitalizmin, antikolonializmin dhe socialdemokraci. Rrethanat politike dhe sociale kanë ndikuar shumë në Evropë, në formësimin e të djathtës dhe të majtës, në kohërat e sotshme moderne, bashkohore, dhe e djatha sot në Evropë në përgjithësi njihet si lëvizje anti-imigrante dhe anti-muslimane. Për të diskutuar sot këtë temë, në studio kam një mysafir shumë të veçantë, ligjerusin, publicistin dhe shkrimtarin nga Tirana, Fitim Zekën. Fitim, mirëmbrëma dhe mirë se na erdhe. Faleminderit, mirëmbrëma, është kënaqësi e madhe të vijë në Shkup gjithmonë, kështu që ndihemi nderuar dhe unë. Ju falënderit shumë që jeni në Shkup dhe jeni në studion tonë. Fitimi për ndryshe është një nga ata të recientët, apo ata që prodhojnë gjuhë për të djathtën në Shqipëri, dhe sot do të përpiqemi që të paktën gjëra që i thash më herët, të i kundërshtoj Fitimi ose të i miratoje dhe njëkohësisht të jape shpjegime e shtesa, po Fitim? Le të shpresojmë që të bëjmë një bisedë për të sqaruar disa gjëra, jo për të kundërshtuar apo për të pohuar, apo për të shpjeguar disa gjëra. Për të shpjeguar disa gjëra, për të prodhuar disa gjëra. Brenda kapacitetit tonë për të shpjeguar gjëra. Lutem. Fitim, ç'është djatha? Më mund të ndajmë një përkujzim të përgjithshëm. Një përkujzim përgjithshëm do ishte ky. E djatha është ajo ide politike e cila e mendon individin dhe shoqërinë sikur ato kanë një raport me të kaluarën, me të tashmen, me të ardhmen dhe me Zotin. Pra, e djatha nuk e kupton, nuk mund ta kuptojë dot kur individin dhe shoqërinë të krijuara aty për aty, apo të krijuara në mënyrë rastësore, apo të krijuara me shkak vete. Pra, i kupton ato si të krijuara në një raport me shkuarën, me tashmen, me të ardhmen dhe me Zotin. Ose e thënë ndryshe, e djatha nuk kupton idenë se të drejtat janë natyrore, çka do thotë që nuk janë të prodhuara nga njerëzit. Pra kjo do ishte ajo që do thoshon me dy fjalë. Që do ta elaboronim pak më gjerë, ideja e djathtë ka të bëjë me faktin që këto drejta natyrore, që nuk janë krijuara nga njerëzit, por janë të dhëna. Por shumë kënd janë të dhëna, janë të krijuara nga një krijues i epërm suprem që është Zoti, por ka të djathtë që mund mos e besojnë idenë se drejta natyrore janë krijuara nga një krijues i epërm suprem sikur se Zoti, por janë të krijuara në një rend natyror. Gjithsesi, këto nuk janë krijuara nga njerëzit. Edhe këto të drejta natyrore nuk kuptojnë faktin që njeriu vendoset në një hierarki qëllimesh, që janë politike, familjare, filozofike dhe teologjike. Si pasojë e këtij konceptimi mbi të drejtat natyrore, atëherë njerëzit shikohen si qenie që kanë potencialin të jenë shumë të mirë, po kanë potencialin të jenë shumë të këqij. Duke qenë se kanë potencialin të jenë të këqij, një nga gjërat e mëdha të këqija që mund të ndodhë njerëzve është që këta të dominojnë njëri tjetrin. Pra, do duhet të gjejmë një mënyrë qeverisje që të mos dominojmë njëri tjetrin. Pra, të kuvizojmë pushtetin e gjithësë kujt. Çka do të thotë, në radhë parë, do të kuvizu pushteti që është
më i frikshma që mund të shndërrohet në Leviatana, që mund të shndërrohet në Ipërbindësh, kjo është pushteti i qeverisë. Pra e djatha konsiston në ndërtimin e sistemit qeverisës që kufizon pushtetin e qeverisë. Me pak fjalë. Këto janë konceptet të ngadaruara, janë konceptet delikate, janë konceptet që kanë evoluar në kohë, kanë kundërshtime të ndryshme, por në thelb e djatha nuk kupton një rend natyror në cilin të drejtat janë natyrore dhe ku njerëzit përpiqen dhe rreken të ndërtojnë një sistem qeverisje që ta kufizojnë pushtetin. Normalisht çdo filozofi, çdo ideologji ka dhe historikun e saj. Un pak më herët se ka revolucionin francez dhe para së djathtës prind më sa duket konservatorizmi si ide dhe tek më vonë edhe konservatorizmi në fillet e shekullit 19-20 i bazuar ose i mbështetur në maksimat të ndryshojnë për të përparuar, fillon një lloj transformimi edhe konservatorizmi. Mirë po, edhe marrë të ceka se djatha një farë mënyrë ndërlidhet me monarkinë, apo këta janë linja apo trajektoria të cilët dëshirojnë apo përpiqen që jo ta rikthejnë monarkinë si sistem politik, po megjithatë ta ruajnë frymën e monarkisë. Si është ndërlidhja e konservatorizmit këtë rast me të djathtën? Në gjykimin tim, e djathtën nuk mund mos jetë konservatore. Është e detyruar të jetë per se konservatore. Çka do të thotë e djathtë, ose ideja e djathtë, beson se tradita e gjatë e njerëzit në tokë, shekullore apo mijëra vjeçare, ka prodhuar një dije të caktuar, e cila është e tillë që duhet përdorur edhe duhet të ketë rol të rëndësishëm në vendimarrjen e sotme të njeriu. Friedrich von Hayek përdor një term që quhet dispersed knowledge, po themi në anglisht, pra si ndija e shpërndar, njohja e shpërndar, e cila gjendet vetëm tek njerëzit dhe kjo dije e shpërndar tek njerëzit si pasojë e përvojës madhe njerëzore në tokë bën që të lind mes njerëzve një rend spontan gjërash, i cili krijon mundësinë që njerëzit të jetojnë në paqe sociale, duke respektuar këtë rend spontan që lind si pasojë kësaj lloj njohje. Pra, kjo lloj njohje pra është njohje që vjen nga tradita, që është përvoja spirituale, përvoja kulturore, përvoja në luftra, përvoja politike, të gjitha këto kanë ndërtuar traditën. Pra, tradita ka mbajtur, ka sjell deri tani atë gjë që ka qenë e vlefshme. Ajo që ka qenë e keqe prodhuar gjatë historisë sonë, gjatë përvojës sonë, është lënë pas, nuk ka patur vlerë, edhe ajo që ka patur vlerë është bërë pjesë e traditës edhe është trashëguar. Kjo është vlera konservatorizmit dhe është vlera që përpiqet ideja e djathtë ta cilësojë shumë të rëndësishme sot edhe në çdo moment për cilin e flasim, për ta përdorur këtë ide, këtë dije dhe këtë njohje për vendimin e sotëm. Pra kjo është një dije e akumuluar që na detyron ne ta marrim në konsiderat, ta përdorim dhe ta vëmë në zbatim për të marrë vendimet e sotme. Pra në këtë kuptim, kur themi lidhja e të djathtës me monarkinë apo lidhja e djathtës me konservatizmin apo lidhja e djathtës me tradicionalizmin, ka të bëjë me këtë gjë. Pra, nuk është monarkia në vetvete një gjë tek e cila djatha she mrekullin apo zbulimin apo po themi të vërtetën absolute. Jo, monarkia është thjesht vetëm një pjesë e trashëgimisë sonë, e cila ka në vetvete përvojë, ka njohje, ka dije që është e vlefshme për të përdorur sot. Tradita gjithashtu ka njohje, ka vlerë të rëndësishme për të përdorur sot, edhe vlerat konservatore janë këto vlera, pa vlerat e ruajtjes së këtyre traditave të mira. Edhe monarkia mund të ketë prodhu mendim politik të rëndësishëm, mund të ketë prodhu veprim apo dije politike të rëndësishme që na duhet. Por nuk themi të rikthejmë monarkinë, as nuk themi të rikthejmë ku diu një epokë që ka qenë. Themi dijen e rëndësishme të kësaj epoke ta përdorim. Të përdorim ato vlera kulturore, spirituale, të cilat i kanë mbetuar shekujve dhe mijë vjeçarëve dhe kanë provuar se janë të rëndësishme dhe kanë provuar se kanë prodhuar paqe sociale. Kanë mundur të prodhojnë një sistem të caktuar jetese ku njeriu ja ka dalë të jetë, si më thënë, një qenie jo e reduktuar, por një qenie në plotninë e vet. Nuk e di a isha i qartë apo jo. I qartë, shumë mirë. Ne e dim se në tradita tona, mendoj, pasi që sistemi përshiktu, sistemi Jugoslavë dhe sistemi në enverisës të titist, po që u ashtë kushtimisht, një farë mënyrë e kanë brumosur, apo e kanë strukturuar, e kanë shtresuar më tepër idene së majtës, po them kushtimisht, qoftë e shpërfityruar ajo majtë.
tradita e djathtë tek shqiptarët, sa është prezente dhe sa është e kultivueshme në potencë? Unë mendoj se kur themi tradita e djathtë, nuk kuptojmë domosdoshmë traditë mendimit politik. Tradita është diçka që është shumë e gjerë se sa ajo e mendimit politik. Ka të bëjë me, e thash, me trashëgiminë kulturore, spirituale, mënyrën e jetës, mënyrën e kuptuar gjëra, pikpamjet me njeriu, mbi botën, mbi fen, mbi jetën, pra është një lloj paradigme. Absolutisht, absolutisht. Edhe shqiptarët, të paktën deri para periudhës komuniste, kanë jetuar si njerëz cilët kishin një raport të caktuar me të kaluarën, me kohën kur jetonin, me Zotin dhe me atë që presin të vinë. Çfarë do të them me këtë gjë se unë më shoj shumë kësaj dhe kjo është një nga për mendimin tim, një nga pikat e mëdha të rëndësishme apo të fillesës së mendimit konservator. Është koncepti Burkean mbi shoqërinë. Edmund Burke thotë që shoqëria është ai entitet apo ai grup njerëzish i cili ka një raport me të kaluarën, me të tashmen, me Zotin dhe me të ardhmen. Kjo do të thotë që nuk është shoqëria grupi njerëzve sot, të cilët mendojnë vetë si do i gjejnë gjërat, mendojnë vetë se janë pronar gjërat që kanë sot, edhe këta dhe vetëm këta kanë të drejtë të vendosin për çfarë do jetë nesër dhe si do jetë nesërmja, pa marrë parasysh fare çfarë ka ndodhur deri tani. Është kjo arsyeja, për shembull, pse shoqëria sot, duke mos e menduar fare veten si një entitet njerëzish që ka trashëguar diçka dhe ka detyrë ta përcjellë, gjën që ka trashëguar e shkatërron, sikur të jetë pronare dhe e shfrytëzon apo e zhbon krejt, edhe përpiqet të ndërtojë një të ardhmen apo asfar një të ardhmen, vetëm një tashme në funksion të saj. Për shembull, ne kemi shkatëruar Bregdetin e Durrësit, Bregdetin e Velipojës, shkuimi mund të ketë shkatëruar qindra gjëra sepse shoqëria sot e mendon vetëm pronarët e atyre gjëra. Në fakt është një gjë që na është trashëguar dhe ne do duhet ta ruajmë dhe ta trashëgojmë. Në këtë kuptim, shqiptarët, për të kthyer tek pika juaj, kanë jetuar deri para epokës komuniste, në gjykimin tim, krejtësisht si njerëz që përkasin një shoqëri konservatore. Pra, në shoqëri konservatore, individi është përballë shoqërisë. Pra, individi është pjesë e shoqërisë dhe shoqëria ka më shumë rëndësi se sa individi. Pra, individi plotësohet ose gjendet i realizuar në tërën e vet vetëm brenda shoqërisë, vetëm si aktor social dhe jo si aktor në vetvete. Ndërsa në epokën e sotme individi nuk është më një ose të paktën shoqëria sot nuk e shikon individin si përballë shoqërisë, por vetëm si përballë ligjit apo shtetit dhe ky individ nuk ka pse t'ia di fare çfarë mendon shoqëria apo çfarë synon shoqëria. Edhe ai që mendon apo ajo që duhet mendon shoqëria nuk ka pse të ndikoj mënyrën si mendon apo mënyrën si ky i merr vendimet. Pra, në këtë kuptim pra, shqiptarët kanë jetuar si konservator, u zhbë kjo ide konservatore me komunizmin, nuk u zhbë trosisht, mbetën xhepa dhe element konservatorizmit gjithandej, sepse ne e vëmë edhe në shtëpinë tona, edhe në familjet tona, edhe në mënyrën se si bëhen dasmat apo fejesat apo vdekjet apo pa ka diçka konservatore ende e cila mund shërbej, edhe duhet shërbej detyrimisht si një plasdarm apo si një vend, si një pikëtë e rëndësishme për të ndërtuar një shoqëri të nesërme. Nuk mundet ne kurrë të ndërtojmë një shoqëri nga e para mbi vlera që ne i ideojmë apo i përkufizojmë apo i përpilojmë ne sot se çfarë janë vlerat. Do duhet detyrimisht që vlerat që ne përpilojmë, ideojmë apo mendojmë se janë tonat, duhet të jenë të lidhura dhe të jenë domosdoshmërisht të prej vinë nga vlerat që ne trashëgojmë. Pra, se duhet ta lidh pak me këtë që më thatë që a ka vend fitet në shoqërinë tonë për vlerat mendimi konservator? Në gjykimin tim po. Ndonse mendimi jon politik nuk ka prodhuar ndonjë literaturë të bollshme të mendimit politik konservator sikur se ka prodhuar bota anglosaksone. Por ne vlerat tona kulturore i kemi të përqasme, të ngjashme me vlerat e mendimit konservator, kështu që absolutisht mund t'i aplikojmë ato edhe politikisht. Keni edhe ju parasysh në një e përcjelli ju këtë çështje, këtë temë tek shqiptarët sot vret një lloj mainstreami. Dhe ky mainstream është i përshkruar kjo trajektore nga një lloj turbulence e shqiptarëve mes mendimit folklorik nacionalist romanticist dhe po them një këndellje të vogël se çfarë në të vërtetë është qenit shqiptarist si ideologji apo nacionalist. Megjithatë interpretimet për këtë ideologji janë se shqiptarizmi si ideologji buron para të djathës dhe të majtës tek shqiptar. Kurse ju po pretendoni për një natyrshmëri apo për një realitet të djathtë që ne kemi pasur edhe më herë ndoshta se sa lindja e nacionalizmit shqiptar, në kushtimin e themi ashtu. Në anën tjetër,
Sado që duket se është e afërt ideja nacionalizmit me të djathtën, në anën tjetër kemi pretendime dhe kemi tendenca nga lëvizjet e ndryshme të majta, ku thuhet se edhe majta duhet të participoj, të jetë prezente në idet nacionaliste që mos t'i lëj ato, mos t'ju jap mundësin që ato të fashizizohen. Ku qëndron raporti mes... Mendoj, në çfarë raporti qëndron nacionalizmi dhe djathta? Në ratë parë, ju dini shumë mirë, dhe shikoj si i nderuar Televizion Shenja, besoj e di shumë mirë që nacionalistët janë produkti i modernitetit. Absolutisht. Ka disa pikpamje se si prodhohet nacionalizmi, ka një pikpamje është pikpamja e Gellnerit, një pikpamje e Tom Smithit, pra si më thonë, dy pikpamje themelore thonë se nacionalizmi është i produkt krejtësisht i modernitetit, konstruktuar në modernitet për nevoja të caktuara të etnive, pra nuk ka asnjë lloj shenje të dhënë më herët mbi ekzistencën e nacionalizmit, ndërkohë që një pikpamje tjetër është që një bërtham etnokulturës, si më thënë, ka jetuar para modernitetit dhe në modernitet zbulohet dhe shfaqet. Pra, si më thënë, nacionalizmi është gjë që është gjendur më herët, i thjetur dhe është zbuluar në modernitet, një tjetër thotë që nuk është gjendur asgjë, thjesht është konstruktuar në modernitet nacionalizmi. Cila do të qoftë vërtetë atyre, unë nuk do të hynë në diskutime se cila prej dy teorive e shpjegon. Fakti është pra që nacionalizmi ka lindur në modernitet. Ju po thoni që në botën shqiptare, idetë nacionaliste kanë lindur më herët se sa në Shqipëri të prodhohet dallimi e majtë të djathtë. Është vërtet. Është artikulimi. Është vërtet, po jo, po është vërtet. Pra, idetë mbi nacionalizmin shqiptar kanë lindur nga fundi i shekullit të 19, ndoshta edhe nga mesi, po sidomos ka fundi i shekullit të 19, fillimi i shekullit të 20, pra, rilevohet apo merr trajt, po themi, një lloj mendimi mbi krijimin e kombit të shqiptar dhe të shtetit shqiptar, që do ketë brenda kombin shqiptar. Këto janë ide që vinë në Shqipëri si pasojë zhvillimeve të mëdha ndërkombëtare, pra ka ndodhur revolucioni francez 300 vite më herët, kanë shpërthyer nacionalizmin këtu në Europë, Perëndimi Osmani është duke u shpërbër, nacionalizmi në Ballkan kanë lindur dhe shqiptarët padyshim që do përpiqeshin të ndërtonin idenë vet mbi çfarë janë vetë dhe si do jetojnë shqiptarët. Pra do lind detyrimisht nacionalizmi shqiptar dhe idenë se si do ta përkufizoj vetë nacionalizmin shqiptar do ta marr nëpër botë dhe pak a shumë shqiptarët morën idet, po themi, romantike të nacionalizmit, edhe i artikulon. Por fakti që i artikulon më herët nuk do të thotë se idet e majtë dhe djathtë jardën e vonë nuk u përpoqën ta gjenë veten të përthyera tek nacionalizmi shqiptar. E djatha, që ti bëjmë shkurt, e majtë nuk ka të bëjë fare me nacionalizmin. E majtë në thelb është internacionaliste. Ideja e majtë është besoj e dim të gjithë, ideja e majtë thotë që njerëzit nuk mund të as të dallohen dhe as të kenë afrimitet me njëri tjetrin për shkak të etnis. Vetëm për shkak të kategorizimeve të tjera që janë ekonomike, ku diun klasave që u përkasin. Pra, një i majt shqiptar do duhet të ketë shumë më të afërt një të majt Argentinas sesa një të djathtë shqiptar. Pra, e thënë ndryshe, një i varfër shqiptar do duhet të jetë në të njëjtën anë lufte me një të majt bullgar apo me një të majt kinez, se sa tjetë në të njëtën anë me një të pasur shqiptar. Pra, kjo paka shumë është në vijat trasha ideja e marxizmit dhe në fakt, marxizmi këta thotë që proletariatit gjithë botës dhe bashkohet, apo ja kundër burgjezisë në farë mënyrë. Pra, sa e takon marxizmit. Kështu që në gjenez e majta nuk mund tjetë kur promovuse e ides se një shteti i cili mbron mos miri interesat e qytetarëve vetë janë antar të një kombi të caktuar. E djatha, në gjykimin tim, jo se e djatha është e lidhur drejt për drejt me idenë e shtetkombit, por e djatha duke i kushtuar një rëndësi të jashtëzakonshme shoqërisë si entiteti bazik mbi të cilin ndërtohet bërthama themelore e jetës një vëndi, pa dyshim i jep një rëndësi shumë të madhe kulturës lokale, ngjyrës lokale, vlerave lokale, traditës lokale, me radhë, është shumë herë më afër idesë nacionalizmit. Pra, e ka shumë natyrshme të mbroj idenë e nacionalizmit e djatha. Edhe në fakt, mendoj unë, është provuar që e majta asnjëherë nuk e ka përdorur, pa dyshim, masivisht e majta idenë e nacionalizmit, por e majta asnjëherë nuk e ka patur të natyrshme mbrojtjen e
kombit e kombëtaristëve apo të antarëve të kombit vet, për qëllime të ecës përpara të kombit vet, por e ka pasur për qëllime shumë ndaj ideologjike që kanë bënë me, ku diun, me triumfin e socializmit botëror. Kështu që në gjykimin tim, pra, e djatha është e vetmja ide e qartë politike e cila mund të mbrojë në mënyrë të natyrshme idenë nacionaliste dhe të kombit shqiptar apo çfarë lloj qoftë kombi. Sa i takon këtyre ideve që nacionalizmat që promovohen nga djatha përfundojnë fashizmin apo në nazizma, kjo për mendimin tim është një gënjeshtër më të madhe që ka prodhuar e majta botërore. Fashizmi dhe nazizmi janë absolutisht ide të majta, nuk kanë të bëjnë fare me djathën. Fashizmi dhe nazizmi e kanë shtetin qëllim të epërm, e kanë shtetin qëllim në vetvete. Në fashizëm dhe në nazizma, ekonomia ka qenë e planifikuar, ndonë se pranojnë private, ekonomia ishte planifikuar, çmimet caktoheshin nga shteti, shteti ishte burimi supremi të drejtave, dhe jo qytetarët, dhe jo rendi natyror, dhe jo rendi spontan, pra nuk ka asë një gjë të djallë tek një nacionalizëm për tek një fashizëm, vetë ideja që ato në shtetet totalitare, edhe ku shteti është, si kurse e thamë, shkaku dhe burimi i të drejtave, e mbyll diskutimin, besoj unë, mbi idenë që e djatha mund të shkojë fashizëm. Qose kemi fashizëm, nuk kemi djathtë. Nuk mund të ketë. E djatha nuk kupton një shtet i cili është i vogël, i krijuar nga njerëzit vetëm për një qëllim, të garantojë dhe të mbrojë liritë themelore të njerëzve. Dhe jo një shtet që i prodhon të drejtat, është pronari të drejtave dhe i shpërndani si dojtë drejtat. Apo një shtet që është burimi suprem i gjithçkaje, apo një shtet i cili është qëllimi në vetvete. Në fashizëm dhe në nazizëm, shteti është qëllimi në vetvete, është i madh me radhë, që nuk mund të jetë kurrë një ide e djathtë. Akuzat më të mëdha që i bëjnë të djathtës, po them në thojza, janë qasja atyre ndaj ekonomisë, këtë rast stimulimi kapitalizmit dhe të varfurve. Si qëndron puna? Duhet ta shpjegoj këtë gjë. Kjo ndoshta është një nga temat më delikate, edhe për shkak sepse një propagandë pa fundme, dhe duhet ta pranojmë që përgjithsisht establishmenti kulturor apo ideologjik universitar në Europë, sidomos dhe në SBA nga vitet 40-50, po edhe nga fundi i lutjes së parë botërore deri sot, ka qenë i tëri i dominuar nga e majta, dhe kjo ka prodhuar një diskur, ka prodhuar terma, cilët e kanë asociuar të djathën herë me monarkinë, herë me rendin aristokratik, herë me mesjetën, herë me një formë përmbetur qeverisje, herë me një formë qeverisje që përkrah vetëm të pasurit, që nuk pyet për të varfrit, herë me një formë qeverisje që përfundon nazizmin dhe fashizmin, që janë fakt që të gjitha etiketimet dhe shtrembërime. Ajo ideja e famshme e Adam Smithit, e dorës fshehtë, e cila nuk kupton një treg të lirë i cili vetvetiu në mënyrë të vetvetishme arrin të zhvillojë ekonominë dhe të prodhojë të mirë për gjithkënd, është përqeshur, është përtallur nga e majta si një ide e cila nuk kupton që i forti fiton, i forti shfrytëzon të varfërin, i forti dominon të varfërin dhe të pasurit pasurohen dhe të varfërohen sipas kësaj ideje djathtë. Në fakt, ajo ideja smithiane e dorës fshehtë, e cila është mekanizmi i tregut lirë, mekanizmi që bën të mundur konkurrencën e lirë dhe vetë kjo garë mes individëve, prodhon të mira për çdo antar shoqërisë, edhe nuk ka mundësi që të lejojë këtë hendek të thellë social apo ekonomik, është keq kuptuar sepse ajo ide smithiane nuk kupton prodhimin e njerëzve të lirë, nuk nënkupton korporatat, nuk nënkupton monopolet, nuk nënkupton këtë lloj forme të sotme të kapitalizmit, e cila nuk ka të bëjë fare me idenë e djathës. Kjo lloj forme e sotme të kapitalizmit monopolist apo oligopolist, ku konkurenca është zhbërë krejtësisht, nuk ka të bëjë me një ide të djathës, edhe nuk është pasojë e dorës së fshehtë. Dora e fshehtë, do duhet ta sqarojmë këtë gjë në këtë moment, ka të bëjë me garën e lirë që lind në një shoqëri e cila i nje dhe respekton vlerat e traditës, janë vlerat e nderit, vlerat e besimit tek njëri tjetri, vlerat e respektit për njëri tjetrin, vlerat e respektit të dinjitetit të gjithkujt. Friedrich von Hayek thotë kështu: në qoftë se shoqëria është e zhbërë moralisht, njerëzit nuk mbajnë fjalën, njerëzit nuk respektojnë njëri tjetrin, njerëzit nuk kanë asnjë lloj kodi nderi, është e kot flasim për një rend të lirë spontan ku dora e fshehtë do prodhoi mrekulli ekonomike. Jo, kjo është shoqëri gati shkatëruar dhe nuk mund të ketë më dorë të lirë të fshehtë që mund të prodhoj këtë ekonominë e lirë tregut që pretendon Adam Smithi. Ajo do prodhoj detyrimisht një klasë shumë të fuqishme që do
do pasurohet, do kontrolloj mekanizmat e tregut, pra do përdoj korporata, biznese, klientelizë me radhë, edhe do përdoj edhe padyshim njerëz që janë të varur, por në vetvete ideja e djathtë, pra nuk mund të prodhoj dot kurr një klasë shumë pasur që pasurohet në kurrizje të një klase të varfër. Është e pamundur, sepse kjo gara e lirë do bëj të mundur që gjithkusht marr atë që ka hak. Ka politika të pafundme, edhe sot që flasim ne, për ta zbritur diskutimin në nivel pak më praktik. Për Partinë Republikane në Amerikë, apo Partinë Konservatore në Britani, apo edhe partitë tjera djathtë, të cilat përditë ideohen politika që favorizojnë ata që kanë vetëm më pas në shoqëri. Shikoj, ideja e djathtë nuk kupton që ai që ka mbetur pas në shoqëri, pra ai që ka mbetur i varfër, apo ai që ka pak akses të burime, nëse ka mbetur pas, jo për shkak të vetes, po për shkak të rrethana caktuar, pra nëse dikush është invalid dhe ka mbetur pas, ky duhet përkrahur dhe është e djathta përkrahesh. Pra është konservatorët e përkrahesh, është në respekt të ideve të konservatorit, të ideve të respektit për tjerin, të respektit për nderin, të respektit për jetën, të respektit për besimin, për gjitha, që ta përkrahesh dhe që ka mbetur pas të shoqëri si pasojë një rrethana që nuk varet nga ai. Pra, ndërsa e majta e nënkupton përkrahjen për këta, jo si përkrahje të njeriu që ka mbetur pas për arsye të caktuar, por ka mbetur pas sepse dikush e ka shfrytzuar, ose e majta thotë që ka varfëri sepse të tjerët janë pasuruar. Pra e majta e ka si më thënë, zero sum game, pra dikush fiton edhe dikush humb. E dea thotë jo, nuk është dikush fiton, dikush humb, ka win-win. Pra njerëzit që janë të varfër në shoqëri, si pasojë se janë dembel, duhet mbesin të varfër. Ata që janë të varfër në shoqëri, sepse janë hajdut apo janë drogaxhi apo janë kumargji, ata duhet mbesin të varfër. Shteti nuk ka, pra shoqëria nuk ka ne detyrim që ti përkrah ata. Ama ata që janë të varfër, sepse kanë shumë fëmijë, sepse janë pa fizikisht, sepse një rrethana e caktuar, tërmeti, shiu, përmbytja, gjithçka, ju dëmtoi ata, shoqëria ka një përgjegjësi të thellë morale si pasojë e vlerave që mbron konservatorizmi apo ideja e djathtë që ti përkrah ata. Edhe kjo është ajo që bën djathtë, e djatha i përkrahën politika sociale të gjithë ata që janë të varfër për këto shkaqe, por jo ti përkrah edhe t'ju ngjizë atyre idenë që ata me këtë përkrahje mund të jetojnë, por ti përkrahën në mënyrë që ata të integrohen dhe të garohen dhe të fitojnë vetë. Pak a shumë kjo është edhe pra do të them që nuk mundet kurrë djatha të jetë një ide e të pasurve. Edhe ka treguar dhe historia, ne e dim shumë mirë aty ku ka qenë se majta në çdo vend botë, nuk ka një vend ku aty ku ka qenë se majta të varfrit janë paksuar ndonjëherë. Nuk ka rënë varfëria në asnjë vend si pasojë e politikës qeverisë të majtës. Po e mbyll. S'po duhet të zgjasë më shumë këtë temë. Do të keni përcjell ditëve të fundit ose po javën e kaluar pa protesta. Protesta tash është një nocion në Evropë e djathta ekstreme që përdoret. Pa protesta në Poloni kemi fenomenin Farage La Pen. Përfshin do shtatë Trumpin, nuk di sa mund të jemi të saktë në orientimin ideologjik të Trumpit. Si shpjegohet kjo qasja anti-migrante, po themi, e të djathës në Evropë? Apo kjo është vetëm të shpërfaqje, në shpërfaqje deviante të së djathës në Evropë? Në gjykimin tim, absolutisht janë shfaqje deviante të djathës, edhe këto janë ekstremet, po themi, për një qymë ekstremet të djathës, që në gjykimin tim nuk janë të djathë, po për efekt besede, po qymë ekstremet të djathës, pra Nigel Farage, apo Marine Le Pen, apo afo dojanë Gjemani, pra nuk është se janë, si me thënë, përfajsuse të një të djathë tradicionale në këto vënde. Këto janë të djathat e rejat, kryuara këto kohë, cilat më shumë të janë të përzira me, ka një paqartësi shumë madhe ideologjike. Unë pash para pak ditësh Marine Le Pen në intervistë në BBC, edhe më duk komplet jakobiniste, foli vazhdimisht për le valeur de la République, pra domethënë edhe fikse për vlerat e Republikës, cilat janë vlerat e francezëve, fakt vlerat e Republikës janë vlerat e revolucionit jakobin, pra ajo flet në emër të djathës si jakobine, edhe fakt vlerat e revolucionit francez janë vlera që nuk pranojnë askënd i cili nuk pranon vlerat politike apo ideologjike të Francës asaj kohe. Në këtë kuptim, emigrantët prajson një lloj grupimi njerëzve që kanë vlera kulturore apo jo aq identike apo aq të afërta me Europën, po fakti që kanë vlera kulturore të ndryshme në Europë nuk i bën këta njerëz që bien ndesh me vlerat e të djathës. Por kjo lloj e djathtë që në gjykimin tim nuk është e djathtë, pak në Francë mbron vlerat e revolucionit jakobin. Ndërsa në Gjermani, edhe në Gjermani është një gjë, këto janë
më shumë parti populiste të cilat përpiqen të sulmojnë establishmentin kulturor dhe politik në vendet e tyre, në mënyrë që duke prekur ndjeshmëri të popullata, që gjasë po vinë emigrantët, të cilët do na marrin vendin e punës, por po vjen dhe një kulturë e re e cila mund ta asimiloj kulturën tonë, atëherë ne duhet të reagojmë ndaj kësaj ardhje apo ndaj këtij fenomeni të rinë në Europë në mënyrë që të rrojmë Europën tonë të pastër. Pra më shumë janë efekte, besoj unë, të politikave të tyre populiste ose qëllimeve të tyre për të marrë pushtetin ose për t'u afruar pushtetit. Por në thelb, diçka për të djathta aty mund të ketë, cila mund të jetë diçka për të djathta është kjo që këta duke menduar që vlerat tona tradicionale, kulturore dhe politike që ne i kemi trashëguar brez pas brezi po themi, mund të kërcënohen nga kjo ardhje e emigrantëve me ardhen e tyre sjellën vetë dhe vlerat e tyre kulturore dhe politike edhe sociale me radhë edhe mund të na prishë këtë lloj traditë kulturore. Thonë këta ekstremistë të djathtës, pra nëse i marrin për të djathtë, në këtë kuptim ka diçka të djathtë. Që mendimi që në thelb është abuzim sepse nuk besoj edhe nuk ka mundësi që emigrantët që shkojnë në Europë të shkojnë në Europë dhe të shkatrojnë vlerat e traditës së mirë kulturore apo politike që ka Europa. Pra, teorikisht ka diçka për djathtë, praktikisht nuk ka asgjë për djathtë në këto reagime. Ky është mendimi im, sa për Trumpin, unë gjykoj që presidenti Trump është si më thënë pjesë e partisë shumë të madhe në SBA, është partia Republikane, pra nuk është as partia Fronti Nacional e Marine Le Penit dhe as AfD-ja apo Nigel Farage në Britani është një parti e madhe, me traditë shumë të madhe, ajo quhet Grand Old Party, është një parti konservatore me disa drejtime dhe rryma, ka një vlim brenda asaj partie për shkak të një pedalimi apo për shkak të një revolucioni shumë të madh politik që ka bërë Partia Demokratike e SBA apo partia e President Obama, President Clinton, SBA, të cilët thuajse e ndryshuan tërësisht diskurin politiko-kulturor në SBA në këto 15-20 vite të fundit, duke qenë se Amerika për herë të parë pati një paket reformash të rëndësishme në kujdesin shëndetësor, që ishte një paket totalisht socialiste, pra Amerika si vend konservatore ka vështirë ta pranojë, pati ndryshime radikale, thuajse në çdo shtet SBA-s ku një pjesë e madhe e shtetit si pasojë e ndikimit të madh politika President Obama legjitimoi martesat gay, pati ndryshime të mëdha të diskurit, bëhet mënyrës si bëhet politika, mënyrës se si u zbaton idetë e politikës, ku e majta gati e përmbyti SBA-n dhe reaksioni i madh prodhoi një lloj vlimi brenda partisë republikane, edhe partia republikane sot ka xhepa, ka seksione, ka segmente që kanë shkuar në ekstrem. Brenda këtyre segmenteve ka edhe njerëz që janë në grupin e presidentit Trump që kanë këtë reagimi ksenofob apo edhe islamofob. Por në thelb ajo është një parti e madhe republikane e cila është konservatore dhe do mbetet e tillë sepse baza e saj është votuesi rural, votuesi i këtyre midtown i qyteteve të vogla, edhe ideologjia e kësaj partie është ideologji e lidhur me themelues të SBA-s, me ata që kanë IDU, kushtetutën, degradën e parësisë me radhë edhe do jetë e pamundur dhe është e pamundur që ajo të shndërrohet një parti si partia e Marine Le Pen, partia FD në Gjermani. Këtë pak shumë do të them që këto shfaqjet e ekstremeve në Europë, ksenofobike, apo këto detaje ksenofobike në SBA, nuk janë thel manifestime të djathës, janë manifestime populiste që nisen nga një shtysë e djathë, e keq përdorin këtë shtysë të djathë për qëllime të tyre politike. Shumë bukur. U duka sikur ishte koha djathta, po unë e besoj këtë. Po. Dhe, tamo, është. Nuk jam duke bërë politikë, dhe më thë. Feja dhe djathta. Po, kjo është një nga temat bazë, themelore. Një nga dalimet kryesore, në fakt, nështë pika ku nisë dalimi bazë i des djathtë nga ideja majtë, ka të bëj me çfarë është njeriu. Pra, në gjykimin tim, edhe për shumë teoricienëve që flasin dhe shkruajnë për djathtën, kanë folur, kanë shkruar për djathtën për kohë me radhë, për të majtën, njeriu nuk ka një natyrë njerëzore. Pra nuk ekziston një natyrë njerëzore e dhënë, e krijuar apo e përhershme. Jo, njeriu është diçka që ndryshon ose natyra njerëzore është diçka që mund të bëhet si dëmne. Pra, njëri në caktuar social, apo njëri në caktuar politik, apo njëri në caktuar kulturor, e bën natyrën njerëzore që të mos jetë, mos ekzistojë dhe prodhon vazhdimisht një njerëz që e do ajo vetë. E djatha thotë, ka një natyrë njerëzore të dhënë,
e cila nuk mund ndryshohet kurrë. Kjo ide e djathës nuk kupton që njeriu është krijuar nga Zoti. Apo jo, ose mos paku ekziston një rend natyror i dhënë, në cilin janë ato cilat na thamë drejta natyrore dhe ato të dhëna. Edhe e djatha vazhdimisht është përpjekur që të ndërtojë sistemin qeverisje në përputhje me këtë rend natyror, me këto drejta natyrore, në përputhje me këtë natyrë të dhënë, të pandryshueshme njerëzore. E majta ka thënë që nuk ekziston një rend natyror, nuk ka të drejta natyrore, edhe nuk ka natyrë njerëzore. Duke qenë kësaj, ne mund ta bëjmë njeriu si duam, pra mund të prodhojmë një shoqëri njerëzore perfekte, utopike, të mrekullueshme, në liri, në drejtësi dhe në barazi të vazhdueshme. Thotë e majta. Edhe e majta nuk ka dhe nuk mund të ketë, ka pa mundu të ketë respekt për iden se njeriu, bota, jeta është krijuar nga Zoti. Kësaj e majta që në Gjenezë është përkundruar, përballë besimit, përballë fes, përballë të gjithë atyre që besojnë se njeriu është krijuar nga Zoti dhe bota është krijuar nga Zoti dhe jeta është krijuar nga Zoti dhe ka një kuptim e gjitha kjo. Për të majtën, kjo nuk ka një kuptim në vetvete objektiv. Gjithkush i jep një kuptim subjektiv vet. Pra këtu nga kjo pikë janë formuluar edhe dy qëndrimet e gjata dhe të mëdha, të këtyre dy degëzimeve të mëdha mbi fen. E djatha, pra, e cilëson fen jo vetëm të rëndësishme të madhe, por e cilëson si burim të madh njohje dhe dije e cila duhet të informojë vendimarrjen dhe qeverisjen, pra duhet që qeverisja ta ndërtojë përputhjen me këtë mësime. Unë do të përmend një shembull të vogël për ta praktikizuar pak bisedën në vitin, jemi i vonë me kohën? Jo, mili. Në vitin 1800, në SBA, bëshin zgjedhje, garonte presidentin e detyrë John Adams, themelosi i SBA-s, nga etri themelosi SBA-s, edhe Thomas Jefferson, gjithashtu një nga etri themelosi SBA-s, dy prej figurat më dhatë politisë amerikane, hartosë deklaratës parasis. Presidenti John Adams, duke e ditur që Thomas Jefferson ishte deist, pra deizmi për shikuesin ton, pa themi shkurt, është ajo ide që thotë se Zoti ekziston, ai ka krijuar gjithçka, por ai nuk merret fare me këtë gjë. Ai ka krijuar dhe është larg, është tërhequr në fund vetë dhe gjithçka njerëzit e bëjnë vetë dhe kanë liri të plot dhe e ndikojnë plotësisht ata veten dhe jetën e tyre. Pra ishte deizëm, pra deizmi është një lloj forme për besimtarët, është një lloj forme ateizmi. Dhe John Adams ju thoshte në fushatë elektorale, besimtarëve që më votoni mua sepse un jam besimtar, do respektoj Biblën, ligjit të shenjta, dhe do ndërtojmë një qeveri në përputhje me ligjin natyror. Ndërsa Thomas Jefferson është deist dhe ai do ndaloj besimin, do kufizoj liritë fetare. Thomas Jefferson i shokuar nga kjo gjë, sepse Thomas Jefferson ndonë se ishte deist, pra nuk ishte evangelist apo protestant, kishte një respekt të thellë për fen, e dinte që feja ka dhe do të ketë një rol të jashtëzakonshëm në vendimarrje njerëzore, në jetën e njerëzve, në mënyrën se njerëzit kuptojnë botën, edhe do informoj qeverisjen, edhe shkroi atë që quhet Danbury letter, pra një letër drejtuar banorëve të kontestës Danbury, ku thotë, unë jo vetëm që nuk do ta ngushtoj lirinë fetare, jo vetëm që nuk do të kufizoj lirinë fetare, por do të ngrej një mur ndarës. Ai përdor termin, është hera e parë në historinë e mendimit politik që përdoret termin wall of separation, mur ndarës midis kishës dhe shtetit, në mënyrë që shteti mos e kalojë kurrë të gardhë ty në punë të kishës, por kisha, sa herë të doj, do të kaloj këtë gardhë, edhe t'i thoj shtetit, që kjo është mirë dhe kjo është keqë, pra kisha do ketë një rol të rëndësishëm publik. Paka shumë kjo është dhe përkuvizimi që ka ideja e djathë në thelbë, mbi qeverisin, pra shtetit nuk ndërhyrë në punë të kishës, njerëzit kanë të drejtë ta ushtrojnë lirinë fetare, kisha do jetë aty, xhamia do jetë aty, sinagoga do jetë aty, mendimi i fesë dhe i besimit do të jetë i pranishëm në publik, ata do ta informojnë qeverisin se si ajo mund të qeverisë, por qeverisja kurrë nuk do ndërhyjë punën e tyre, kurrë nuk do t'i tregojë tyre çfarë është feja, kurrë nuk do t'i tregojë se si është besimi, kurrë nuk do t'i tregojë si praktikohet besimi dhe kurrë nuk do përpiqet të kufizojë besimin. Kjo është ideja e djathtë, ndërsa ideja e majtë, ne e dimë, Jakobin, në revolucionin francez Jakobin e ndaloi fenë krishterë. Vrau me mira priftërinj. Katedrala e madhe e Parisit u mbyll si katedrale dhe u shndërrua në një objekt kulti të arsyes, pra katedrale u bë objekti jo më i fesë kristiane, po i fesë re që ishte arsyeja. Denis Diderot ka një shprehje të famshme atko, që është një nga ideatorët, apo një nga mendimtarët e revolucionit francez, thotë që
ne do arrim të ndërtojmë një shoqëri të lirë dhe drejtë në momentin që prifti i fundit do të varet nga zorrat e prifti të fundit. Pra do vritet dhe prifti i fundit do të varet nga zorrat e prifti të fundit. Pra ideja radikale e majt është që feja është një problem, feja është një opium, thotë Marksi, për popullin. Feja thjesht dhe vetëm bën të mundur sundimin e njeriut nga njeriu, mbajtjen e njeriut në errësirë, ndërsa e djatha thotë që feja s'është kështu. Feja ka një rol të madh për lut. Feja është e rëndësishme njerëzit sepse feja është pjesë e trashëgimie të madhe spirituale, kulturore, e traditës së mirë që ka ardhur vazhdimisht dhe e ka informuar qeverisjen dhe njeriu mbi çfarë ai është, mbi si ai duhet të sillet dhe si ai duhet të qeverisë. Pra, këto dy ide sot padyshim gjendën në botë jonë ato format e veta të para, e djatha sot përpiqet ta mbajë ende gjallë iden se njëri është kërë nga Zoti, feja është rëndësishme, mësimet e fesë janë të rëndësishme, por edhe e djatha si pasojë një presionit të jashtë zakonshëm që vjen nga e majta, nga liberalizmi, nga ultraliberalizmi, nga gjitha këtë lloj formash të tjera mendimi, e ka modifikuar shumë qëndrimin, edhe është tërhequr nga qëndrimet e edhërve të mbledhjes së bazës, por është gjithsesi ende një ide e cila pranon se feja ka një rol të rëndësishëm jetën publike, liritë fetare nuk mund të kufizohen, e merat dhe merat, ndërsa e majta sot në botë flet në fakt për liritë fetare që duhet të ekzistojnë, por flet ama edhe që feja nuk kapse të ketë asnjë rol publik, feja do të jetë thjesht vetëm një gjë private. Këto e majta ka pranuar si një kompromis, sepse në thelb e thash, e majta nuk e pranon asfare idenë se feja duhet të ketë një rol në mendjen e pandjes njerëzit, bile feja nuk duhet të ekzistojë. Shiko, ti bie shkurt nga një pamje sociologjike, ka tre mendime mbi fetë. Është ai Marksit, ai Durkheimit dhe ai besimtarëve. Karl Marx thoshte që nuk ka Zot, është një shpikje e sundimtarëve për të kontrolluar të varfrit, ata i sundojnë. Është e keqe, rrit dhe thellon sundimin. Durkheimi thoshte që nuk ka Zot, por feja është e mirë sepse e bën njeriu më të mirë, e bën më vital, e bën më jetësor, pra e bën shoqërinë më të mirë. Pra, si më thon, Durkheimi e pranon fen si një gjë të rëndësishme që duhet të ekzistojë dhe duhet përkrahur, por Zot nuk ka ama. Edhe ide besimtare që Zoti është, tekstet e shenjta janë, edhe jo vetëm që e ndihmon shumë, e bën njeriu më vital, më jetësor dhe bën shoqërinë më të mirë, por duhet edhe për shkak të fajit sepse Zoti edhe tekstet janë. Këto janë tre ide, nga këto tre ide, e majta sot është diku midis Durkheimit edhe Marksit, ajo në fakt është tek Marksi, por për arsye të rrethana sektora politike, kemi shkuar tek një lloj durkheizmi, pa e pranojmë, por nuk pranojmë rolin e mirë fes, pa e pranojmë gjithsesi. Fitim, ne jemi në fund të emisionit, me gjithë se do të kisha pasur dëshirë edhe një pyetje, po kjo pyetje e di se do e zgjatë shumë debatin, sepse është një temë në vete, por pyetje mund të ashtrojmë këtu në emision, por të alim në një herë tjetër të diskutojmë, por nëse premtoni se do i bini shkurt për gjigjës, do shta, sepse lajmet e kemi pas pak, kështu që Shqiptarët në përgjithësi janë popull, po themi, kushtimisht religjios, pak të në bazë të deklarimeve të tyre zyrtarë, në bazë statistikave që kemi. Dhe shumica atyre janë musliman, pastaj kemi ortodoks dhe kemi katolik, edhe një pjesë që janë të shpallur si ateist dhe protestant. Po këto janë të më vonshë, pas viteve të 90-të. Dhe pasi që shumica atyre janë musliman, ne kemi pasur një diskurs që i përket më tepër një diskursi të majt të shpjegimit të islamit, normalisht të ndikuar nga socializmi arab, revolucion iranian dhe gjëra si këto, dhe a mendoni se ky diskurs fetar do duhet të çlirohej nga themi kthetrat e ligjërimit të majtë dhe si do të arrinte, me që potencialisht jemi musliman, jemi fetar, kjo do të na shpinte neve të jemi të djathtë, potencialisht. Absolutisht. Po një gjithë të tjilë nuk e kemi realitet. Po, nuk e kemi për shkak të sa që thatë ju, për shkak të indikimit të madhë i vinë nga socializmi arab, po dhe për shkak të një loj të rashgjimia të madhe, të mendimit të majtë, edhe jo arab që gjendot nuk duat të zgjeromi. Unë e mbylla, besimtar, jo vetë musliman, po sidomos musliman,
gjem tek ideja e djathtë mbi qeverisin dhe mbi politikën gjithçka që e bën atë të mundur të jetojë si musliman. Gjithçka që e lejon atij të ketë pronën, besimin, jetën e vet të përmbushur sipas mësimit të besimit vet. E majta nuk mund t'ia garantoj do këtë gjë, nëse e premton, nëse duket sikur mund ta realizoj, e bën këtë gjë thjesht vetëm për qëllim të caktuar afas kurrë politik. Nuk po zgjatem se ju thatë se tema e madhe është një temë e madhe kjo që nuk mbaron. Unë do ta mbyll me një gjë që unë e përdor si krahasim gjithandej. Kandidati për zëvendës presidenti i SBA-s në vitin 2012 apo jo, Paul Ryan, që sot është kryetari i Kongresit, kur u pyet në debat me Joe Biden që çfarë roli ka feja në jetën tënde si politikan, pra si e përkufizon feja mendimin tënd politik, ai tha, feja përkufizon çdo ide time politike. Nuk ka një ide time politike si antar Kongresit dhe si kryetar në atë kohë i Komitetit të Financave të Kongresit, dhe si kandidat për zëvendës president, që të mos përkufizoj mendimin tim politik. Pra, besimi fetar u theq mendimin tim politik. Dhe është e mundur plotësisht që unë mërna ide së djathtë konservatore t'ju ofroj amerikanëve idenë më të mirë për qeverisën, sikur sa kanë ofruar pasazhet e mi, Reagani, ku diun me radhë deri tek Adamsi apo deri tek me radhë. Pra, pak a shumë kjo është, pra, për një besimtar është e mjaftueshme që ideja konservatore t'ia përmbush atij një sistem politik qeverisë apo një mënyrë të menduari politikisht në përputhje me besimin. Faleminderit fitim. Ishte kënaqësi. Faleminderit që ishe në studio, faleminderit që në shkup. Faleminderit juve. Uroj që të kemi edhe për tema të tjera të cilat prafërsisht i paralajmërova, edhe pse janë tema të gjera. Megjithatë besoj që shikues të nderuar, ne erdhëm në fund të një emisioni dhe më duket se arritëm ta ripërkufizojmë apo t'i heqim sa mjegulla në lidhje me të djathën, fashizmin dhe konservatorin. Uroj që të jetë kuptuar ajo ideja e harmonizimit me universin këtë rast, me Zotin, dhe një lloj shtrirje e kësaj harmonie në nivel botënor, në nivel tokësor, me rast njeriu arrin që në politikë bërjen e tij të shtrijë vlerat e tij shpirtërore dhe në kuadër të shtrirjes së këtyre vlerave ai arrin ta plotësoj harmoninë e përgjithshme kozmike. Ju ftoj që të mbesni akoma me televizionin Shenja. Miru pafshim, natën e mirë.